Kukinim suju kët zanat? Po ma qëni malën e turgjve. Nuk kam pa ekip më të mirë se ata. Njerëz. Jo, Hollywood. Pa ta e këshin të kalu Hollywoodin. Të betohëm. Edhe veç me bëjsh me gjisht atish. Shepe, dojtori, regull. Ky, shumë dhe dojtë, të gjitha, të vizër, të vizër, mirë, të vizër, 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 fantastike! Ti me pan kështu, hej, bërë të ditë që e lërë, jërë qënë, hej, me që me lërë, me lërë, me lërë, me lërë, me lërë, edhe të hajde lujtë, qëfar me lujtë, qëka me lujtë, të beton po. Po, deshu nervozove dhe duke artë për para podcastit, me teatrin. Edhe, më kam mendu se e di ku është teatri, edhe, për shumë se e kam humbë, nuk e di a ku është se, gjithmonë kam marrë me ndonjë pozicë, edhe e përshë një vajzë, ishte vetme, kishte me në për parking, unë ndalja me makinë, të lutëm, zonjush, a dini kur është teatri? Jo, jo, a të pishë diqka, aja. Përshë që së ma fotë, thash, falni, edhe për ti ta shumë, a dini se kur është teatri? Nuk e di. Me krenarije, tha, nuk e di. E që kështu me mandej me radhë. Deri sa nuk më mësove ku është bashkia, më thanë po bashkia është këtu edhe e gjeta dhe teatrin. Teatrin më së me ditë ku është. U nervozove? Shumë, shumë, edhe nuk kem bërbisejtë sa më nervozë. Për zotin bërë, me ditë ku është teatrin. Ky podcast është i Enver Petrovcit, i cilin kur e takova më tha, kjo mira do tjetë intervista ime e fundit. Tani unë po e marë të mjërë qënë, sepse e thate dhe ju jeni që e mba një fjallën, po nuk është se kam do një pretendim që të kem ekskluzivitetin e intervistës tuaj të fundit. Shpresoj të jepni dhe tjera, pse jo? E thash se ashtu po ndihem. Më një mjeri sinqertë së pari pas për shkak vetës, e pas taj edhe për shkak të tjerve. Edhe, po të them sinqerisht, të kam premtu ka kohë. Se po mos të kisha premtu të beton, sot të kisha dalë me ty. Jo me ty, me asken. Po premtimin zume e prish. Gazetaria është bërë me 99% vetëm klikime. Me a gjejë diçka për me kliku. Gjejë diçka për me kliku. Ose e ndajnë për me kliku. Me klikime për e tojnë. Nuk e di, po ma fitove zemrën edhe po të besaj. Sepse mendoj që me këtë gazetari ti donë me u marrë të njëtën. Njëri u që donë me u marrë me një punë, në mënyrë profesionale, të njëtën, duhet me qenë serios. Unë, me këtë punën time që po e bëj, e kam bërë dhe po e bëj, e kam bërë gjithmonë, jo për shkak parave. Për s'pari, am ka pëlqyë dhe kam dashtë me e bërë punën deri në fundë. E për parak, ato kanë ardhë vetë vetiju. Kanë ardhë vërtet vetë vetiju. Edhe kur, qëfar do projekti që ka ndodhë, kur nuk e kam lënë nëse i kam premtuar se do të bëjt dhe një punt. Ka ndohë që e kam lënë, por e mi marrë vërë prej fillimit, nëse nuk më pëlqen logaritë se mund të lënë projektin. Edhe e kam lënë para premierës. E kam lënë, ata ai regjizori, kolegët mu kanë hidhëruar, por kanë kalu 2-3-4 vjetë, ndoshta dhe ma te për ka ardhë më ka kërku falje. Që mu ka hidhëruar, se mu ka thënë e ke pas mirë, se paramendojët kësha dalë me atë projekt aqë të keqë, unë sot si shë marrë ma me regji. Ti ma ke ndërprejmë, ke shpëtua për të keqës time. Unë thashtë që këmë bëti për shkak teje, për këmë bëti për shkak vetës, se më ka arë turpë, se më ka arë keqë me dalë në projekt i cilë është aqë të keqë. Edhe më ka falenderu, edhe a i djallë, a i regjizore, apo regjizore, kam bërë emër pasaj. Qëfar karakterje logarisni e quani vetën tua ju, Enver Petrovci? Unë nuk mundë me nda vetën për karakterit pa profesionin tim. E di me siguri e di, që e më sprovuar disa herë në jetë, shumë kam qepë që më shqiptarë. Shumë. Edhe këtë moshë që e kam, me këtë përvojë që e kam, me gjitha mundësitë që mi ka dhënë kjo jetë, po të kishit pyet, qëka do të bëhesh e tashë? Unë e kisha përzirët prapë që jem shqiptarë. Jo përse jem patriotë, sinqerisht jo. Ka shumë ma patriotë që unë.
Po thjesht e du çfarë edukatën që më ka dhënë baba, edhe nana sidomos, se nana të edukon, jo baba. E du lartësinë e popullit tim, popullit shqiptar, s'po them popullit tim. E du krenarinë e popullit, pa marrë parasysh se ne jemi të gatshëm me e shajt vetëm, shumë. Edhe nuk ka popull që e shan vetën aq shumë sa ne di me e shajt. Kjo ndoshta nga kompleksi se kur s'kemi okupu askend, kur s'kemi luftu kundër askujt. Kemi luftu, po jo me okupu. Kemi luftu për të mbrojt vetën. Për të mbrojt vetën. Kemi jetur shumë vite pa ligje, me kanone. E dua shumë, kam shumë respekt ndaj femnës nanës shqiptare. Deri në lot kam respekt për nanën shqiptare. Deri në lot. Edhe tani kur po flas, po rënqethem sa është e sinqertë kjo nga ana ime. Më besoni. Nana shqiptare e kam bajt këtë kombë. Jo burat shkallatat shqiptare. Jo të beton. Një për tyri jam e rëdhon, shkallat. Familjen time nuk e mbaj unë. Por nana e fëmijëve të mi. Nana ime ka bo kjo që jam. Baba ka qenë musafir. Edhe pse ka qenë kohën e ti balist. Pra të rësia kam shumë respekt ndaj nanës tonë. Tani, është rada. Ndo është ta në Kosovë është ende heret. Maqedoni hiqë e hiqë. Por Shqipëria e meriton që udhëheqësin me pas femnore. Femnat, nanat. Jo femnat, por nanat. Me udhëheqë këtë shtetë. Ata edhe po e udhëheqin. Por në rreth, si edhe në rrethin, po duhet konkret me qenë. Me president, me kryeministrë, me ministresha, me drejtoresha, femna me marë, nana shqiptare me marë me udhëheqë këtë shtetë. Se me këte, me mashku ju pa me qindra vite se zditën me bështetin. Do mërziten burat shumë me këte që thatë? Burat të e din. Po a din kur se din? Burecat nuk e din. Ata që shesin men që në bura, ata në bureca. Kjo është e kontra ime. Kontra loja? Kontra loja. Ashtu dhe njetë. Njeri u që rrahë gjoksh, unë dijeni se shumë burecë. E vlerësoj shumë të që thoni se unë jam grua, edhe pse në fakt, mendoj që kam takuar për biseda bura tjerë zakonë, shumë të mirë, nuk mendoj që janë gjithë burat, ashtu si që thatë ju, s'po e përdor termin. Jo, tash mësëm keqë kuptuar, nuk thash për gjithë, nuk thash për kombin shqiptarë. Po, e kuptova. E kanë bajt nanat shqiptare. Këte e thash, natyrisht, nanat shqiptare së mëjnë me lindë fëmijë nëse s'kan bura. Aja në të kuptohet. Si e kujton nënën? Kur bëja gabime, kërkise me më dhanë shuplak bythve, edhe unë e dija se më pretë që kam bëja gabim. I gabimet ishin po e zëmë, kur luja top, luja me ato tesha katë. A i thoni ju katë? Katë tesha. Gjakete dhe pantolona. Po, oke, nuk i themi, kështu po. Me kravat, a i thoni tesha katë. Ashtu, ka i qbukur e veshur fëmi? Po, s'kam pasur tesha tjera. Keni qënë të pasur, apo? Jo, më, jo, po, ka qënë rendi, për bajram mi bleshin, gjithmonë ka një katë tesha, në i themi katë, po, shte nani. Edhe s'kisha që kam, më s'kisha, si i thoni këto trener, ka si i thoni, për ushtrime, si i thoni, si i thoni. Tuta, konkrete sportive. Më s'kisha tuta. E tash më luja me tesha katë, futbol, në pluhon. E blisha e mbrojtës, gjuhesha. Edhe kur i përlysha të esha dhe disha që kam pretë. Edhe kur vinta në shtëpion e me ka pas shumë frikë nga insektet. Edhe me një flutër mrapa, kur vinta jo me ma isu klokun ja të goja. Flutër, ikte për me, unë ndjek shate. E që pludrë, ikte për me. O, sa e bukur. Pas ta i kalon ta, jo. Si s'ken filmi mu duk? Po, gjdo jetë është s'ken filmi. Gjdo jetë. Kur e kuptove Petrovsi që kishe talent për aktor? Kush e kuptoj talentin të kjo? Shumë heret. Shumë heret. Kur ka arë televizori, herën e panë shtëpin tonë. Unë se këm ditë që e quvet aktor, për kisha nevoj me qena i mrenda. Dhe atër televizori ishte me qelsë. Mi se me lëshu pa qelsë. Baba e më shëllë të
Televizorin, ma dhe i kur vinte ajo Chelsea. Si quhej televizorin me Chelsea në atë kohë dhe në çfarë viti bëhet fjalë? Televizori kishte Chelsea, asgjë tjetër. Okay. S'u shme hap. Në çfarë viti? 62-3, kështu diçka. Mhm. S'ka pas televizor atëherë, ka pas. Do të thonë këtë gjithë Prishtinën kanë qenë 2-3. Edhe kjo e mori rastisht. E bleu në Shkup kur ishte tërmet. Ja, ja, që ishte rengenolog. Radio, pardon, rengenolog, mirë thash, edhe ka shku kështë shumë njerëz patën vdek nga tërmeti në Shkup. Edhe ka shku atje, ka qenë gjatë një muaj, dy, ka ndihmu shumë atje. Edhe kur është kthy, ka është kthy me një televizor. Po ne nuk e dinim atë çka është. Ka frigorifer s'ka pas, po thuje, t'ka përbava bioskop. Bioskop, kino, bioskop i thëshim në. Edhe kajtë ma hala vinte me pa bioskop. Po s'kishtë asë gjëtë, kishtë lajme, kishtë ishte drejt për drejt. Lajme. Gjitha gjana ka qenë drejt për drejt, s'ka pas, me gjirua, pas taj me shu. Po aty, edhe më kujtonë shumë bukur në televizor, dilte pak pak, më falni për pengesa, më falni për pengesa. Në vetë ishte ndryimi kamerave, dhe ishka shkonin skenën tjetër. Gjdo gjë e gjallë, ashtu. Po, gjdo gjë e gjallë. Serial kam patë gjallë. Serial. Ma vonë e kam kuptu, kur kam shku në Beograd, ma vonë me studime, kam të regu që ka qenë, ajo ka qenë drejt për drejt. Parle, me ndoni, serial. Gjdo javë, ajo ka qenë hiti hiteve. Ska pas njeri, edhe hajnat, hajdut nuk vjedhni kër ishte e seriali. Kaj shkoni me pa. Ka qenë dy orë program, për i gjarë dhe në tëjtë. Pa ma të i pilaj me u zhjullu. Pra, kër e kam pa atë, kam dashtë të edhe unë do t'jem atë në kuti. Baba, mbilte atë që thash, Chelsea? Me Chelsea, kësha nevoj me hapat kutin mrapa, si ka një mrenda. Se kuptoja, si ka një mrenda, si në zvoglu atë. Ma bo, ne kam kuptu. Kjo ka qenë dërshira i me parë, me qenë ajo, aja atje mrenda, po ma bo, ne kam kuptu e sa ajo mrenda që vetë aktor. Edhe interesant është e bukur, figura i me parë që e kam parë në televizor, ka qenë një spikere e radio-televizionit të Beogradit, Dušan Kakalanj, një zoj. Para me ndojnë i kërë kam shku në matë shumë viteve në Beograd, e kam taku e ende punante. Një grua? Pa, e gruja. Edhe ju, unë i veç, kisha bërë pak emër. Edhe e më njofti, e thash, zoj, ju e një kështu figura pa që këmë falë televizor, edhe ju jeni dikun indirekt, inspirimi im, e u gëzu shumë. Që arrita me e taku edhe figurën e parë në televizor. E si është jeta, është një lloj fati që të, një lloj destini njeriu që çon, beson tek energjia Petrovci? Unë besoj në Zot. Besoj në Zot. Pra së në këto detali nuk kam hy, por besoj në Zot. Edhe besimin në Zot ka, ma ka dhanë forcen që mos me pasë frikë për jasë kujtë. Absolutisht nështëta me ndonin se po e të proj, prej asë kujtë s'kam gërgjim, frikë, prej asë kujtë, prej asë gjëje. Sepse nuk e tani frikë, apo nuk e patur asë njëherë frikë, jo. Asë një zetë, asë 30, asë 20, jo, asë 50? Jo, nuk është e vërtetë. Më në mire ke, prej se më ka dalë drita, kërë kam pa dritën me gjithë shoqen, prej aty e vetëm e kam konstatuar se Zoti ekziston, edhe këmë thonë falimderit që ma vërtetove, se edhe për para kam besuar. Por me këte, vetëm e vërtetoj se ekziston. E kam faleminderu, asë këm kërku asë gjë. Se edhe unë isha më krenar. Ka shumë me kërku për ti diqka. Ma ka dhe mjafton, ka që kam mjafton që më ka dhe. Edhe ka, ka shku, ka është zdu ka jo dritë. Ta shë kjo prallë, e kam edhe në liber. Këte e spjegoj këte. Po thoni që keni takuar Zotin? Jo, Zotin, nuk e di qëka është ajo, dritën. Zotin s'kishte emën. Kur e keni parë këtë dritën? Këm parë nga balkoni, në orat 2 natës. Në qëfar moshe? Me vite mund të gaboj, vejtë me ndoj, duke se ka qenë para luftës. E di se këm në atë banesë kam jetu para luftës, po, pas të e kam ndru. Edhe di kur kam marrë nëra 2, e kam zhju grunë, tash është përmështin me folë diçka që e kam folë edhe 2 herë diku. Kur vija nga shkallëve të përpjetë, më banojnë katin e 5, ka që mjegullë të mërshme.
edhe në katin e tretë më ka arë një ndryshim në mua. Unë të arë zhëtu me nga një, me thanë kështu, kështu, jo, asë gjë, vetëm një, një diçka ndodhe, nuk e di, në mua diçka ndodhe, një ndryshim. Unë në gjithë se nuk kem parë burë, jem burecë edhe kur vinë në spi natën, në bonë, e hapi dera nga dalë, për mos me e zhju asken, si të mos grunë. Edhe... Se nuk e asë flutura me vete. Edhe, urdon? Se s'ke asë flutura me vete, e që si me nënër. Edhe e hapa kështu shlirë, vrum, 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 se dera ka qenë e metalit, se kishim ndroj nga sërbët, mësë përna thejnë, thejnë ata, gjithë s'ka bonin, dyrt, edhe hyra, vrum, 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 me bylla, me qelës, shkova anë e majtë, i thash, balbon qu, që ke e thash, qu, që ke e thash, se di që ka mu, hajde mu, ku, hajde këtu, në balkon, duke dija pëse bebe atë. Thuë si kishte i dikush në mua, thuë, qaje, që kur se këmë banjetë. Edhe shkova në balkon ullja, në balkon ullja, mjekull, asë gjë nuk shiej. Për posë dritës të balkonit, ajo erdi. Qa ke, thash, ullu, qa kemor, nuk e di, thash, ullu, ullu. Edhe për shikoj në horizont, për së di, së shi asë gjë. Për njëherë, më besoni, mjegua, filloj si e preme kështu në gjysë me vapë. Ama me shpecit të të mërshme, ato e me kilometra. U hapë, aje mësë një, dy, të nështë atë deni në shtatë, u hapë. Nështë atë aqë. Edhe për e shohë horizontin, është një malja të grëmija të ne më pështin, për e shohë horizontin, shiej, si vjezez. Mra pasaj, doli drita. E mave sa një mi djej. Doli, për shikoj nuk u friksoho as pak. As pak. E faleminderova që si që thash. Për që doli që e vërtetoj besimin tim. U shduk, erdhë mjegula, si që ishte, ktheva ka Valbona, ka gruja, thash, Valbon, pa diqka, a e tha nuk e di qa ke pa ti, po në pash dritë. Tha është mirë, është normal jam. Në të vërtet, e kam konstatu me avon, se po mos ta kisha zgjuate. Kjo të rëkim im, kishtë mbet gënjeshtër. Pa dëshmitar. Pa. Thuë se e kam zgju, jo thuë se, po e kam zgju me qenë dëshmitar. E gruja ime ka qenë, si me tënë, s'ka besur në azgjë. Pyte një tash. Edhe ma ka ndalu me folje. Edhe se këm folj 20 vjetë. Se mos folj se do të shpanin të qmendu. Ka thanë, një që një. Se është shumë ma e menjë që mesion për këto punë. Se e din me kënë poeton. Mirë po kërë filloha me shkujt librin, kujtimet të mija, që ma kam porosit nga Beogradi, Danasi i Beogradi ma kam porosit, më doli edhe kjo. Tha se në vërti duesh me e thanë këte. Ndija nevoj për me e thanë, për me dit njerëzit. Për me dit, se aji nuk më ka dalë kotë. Edhe e shkrova. Edhe prea tërë kam pillu me e folë. Libi kur botohet nuk e di, se në kone fundit së përdi me shkru, edhe kam ndërprej për momentin. Edhe po e them, po e flasë. Edhe atje nuk... Ajo dritë s'kishte as emën, as mbiemën, as trupë. Vetëm kishte dritë. Edhe me besoni, tash vjetë kër konstatun se kam kancer, më besoni që hiqë s'kam... Nuk pëthem si jam gëzu. Nuk pëthem. Po, nuk jam rëzitë shumë. Ku përshkoj? Përshkoj të drita. Pa, ka ma bukuri, gëzimi i maj madhë. Atje shohë të gjithë ata që më presin. Mëse e meritojnë, mëse nuk kanë shku diku tjetër. Të shpresojmë që do jesh gjatë në ndjelin këtu. Si e me shëndet tani? Po, në ndërko, kur më thanë se kam kancer, filloha me shkujt këtë librin, Amanet e zemre. Ndërtet, jo, filloha me shkujt Amanet e njerëzve që i du, që si du. Jo, që si du, po, thjesht, me vlëndo një fjalit mirë. Edhe i shkrova. Kur pas... Zi, 5-6 muaj, më thënë, në veri shëru.
nuk kem më kancer, u mërzita. Gjithë të këzunë, unë mërzita. Pse më mërzita, së tërështë, që me më mëtash me këtë liber, që s'ka kuptim, medalj. E unë s'pëdesh. Po, unë jam intelektual, s'di edin, jam i menqëm shumë, më kujtu një ide geniale, vetëm i heqa emnat. I lash vetëm fjalit, mendimet. Ta shka dal një liber për gjithë. Por në anën tjetër, si cili, që mjef, do t'a gjenë vetën aty në... Si është kjo punë, jeta ta heq pak lirin, të bën redaktor të disa gjërave, kur mendon që mund t'ikësh nga kjo jetë, je më i lirë për t'i thënë gjërat me sinqeritet të plotë. Po. 360 gradë. Po, ti bërë redaktime pastaj. Po nuk është fair me lëna manetet pa sinqerta. Vërtet nuk është fair. Jo nuk është fair, po ai dënon. Tash po të them diçka ty për inati që jam manet me të mundu, se manetet të mundojnë. Se e nënkupton se në sinqerta. Por tash mirë që e kam pjek emnat, po ata që duhet i njohin, do të njohin vetën, do të shohin vetën, për kjene kam fjallën, po dhe besoj, për këto nimi vjetë të mijat eksperiencë, diçka njerëzit edhe mund të marin për asaj libri. Tani që e shikon në perspektiva, një pjesë të mirë të jetës tënde, se është tjetër gjë kur e shikon pak me përvojën, me shumë gjarja, me rëzime, me ringritje, me suksese, me dhimbje, me familjen, me shok, me miq, me armiq. Ka diçka që do t'ja këshilloje dikuj që po ndjek këtë bisedë tonën? Po kam shumë çka t'i them. Çka kam pas me i thani. Më kryesore, ndoshta. Një të vetme nëse do zgjidhja. Nëse mireni me artë, më shumë mireni nëse qeni njëri i mirë. Është bazë, se keqësia e yte, shpirtnore, nuk të lejon me përparu në artë. Nuk të lejon. Është e çuditshme sa është e lidhur arti me të mirën e njerëzit. Është e çuditshme, nuk të lejon. Ti mendon se po bën diçka, edhe ti shkon deri diku. Por e keqja jote nuk të lejon me përparu. Mbetet gjithmonë aty. Edhe kur e kupton se tjerët kanë shkuar, ti ke mbet aty, fillon me të mundu. Pse unë s'po mundem si ai, si apo si ajo? Në të mundon ajo, të mundon. Vërtet, problemi është e njëri i keq. Nuk je pozitiv. Ajo, këte duhet ta kuptojnë artistët në përgjithësi. Nuk mundesh. Ti mundesh me qenë ndaj do një personi me bo gabime, me urejt dikenare, mirë po i ke si njëri. Ta, e kuptoj, ka dalim. Nuk ke ku shkon, a e të mbytë. Vetja jute është armiku më i madh i artit tënd. Kjo është ajo që kisha me a thënë zdo një... Vlenë ndoshta dhe për njerës të tjerë, që së bëjnë artë. Po, shumë bukur. Unë përkës për artë. Këtu mundësh edhe me... Edhe nëse i keqë, politikë mundësh me u... Për... Ose në aty... Me adal. Me adal, disi. Me adal në kërë. Bile të dojmë se i keqë. A ka një gjë në adënën tonë, në shoshurin tonë që e dumë të keqin? Këtë pyti asë kërës më ka dhënë, për e di që më përla me shokun tim të ndjerë, e donë të hajdutin. Thë është prit, dalju. A është hajdut aj po. Pëse për e votonë, po aja është kështu, aj din, unë dalju të është. Një që një, a është hajdut po. Po ku ka hajdut që lufton për kombin? A lufton vetëm për interesat personali. Jo aja, që po aja, që... është... Kjo pyetja yte, ma kujtoj atë. Unë kam konstatu, edhe gjithve po i them, nëse është dikush hajdut, letë është hajdut, është përnë e ti, por nuk mundet aj mu me më theq, një shëshnis, mundet me më theq, nuk mundet është, saj është aty për vete, pas taj që kam betet energjia dhe për ty. Vetëm për këta arsu e doni Albinin? Unë? Jo, nuk e du Albinin, Albinin e donë gjithë, edhe opozita e donë, a dini që e donë gjithë opozita. Nuk duke në kështu ata, në base e duan pëshevra zi. Absolutisht po. Të gjithë janë krenarë me te, të gjithë. Po këta adin, ata e kanë përdetyr me, si dhe me kritiku, në të vërtet e kanë andër me bë atë si që ka bëna i. Andër e kanë. Të ka falenderuar ndo njërë, të ka shkruar ndo një mesaj? Kush? Mirë njoje për këtë vlerësim, pa kështë jeni i figur publik. Ja, mërë, bilim kështë ofendu me mullaj mru, me thonë falim dhe, ja, mërë. Nuk keni miqë, nuk është se farë. Jo, mërë, që farë miqë,
Gjozën me kompanija e përstu, gjozën sa smanin atë e shumë e du. Po njerë kalim, thimir dita, mir dita, kaq, jo, maj. Kur zgjohesh mëngjes dhe del bën një shëtitje në Prishtinë, ma merr mendja që ndodh kjo me rutinën tënde. Çfarë ndjen kur shaj njerëzit në Prishtinë? Unë kur zgjohem mëngjes, pak e falenderoj Zotin që ma fali edhe një ditë shëndetshme, familjes time edhe mua. Shoqërisë time, popullit tim, besoni që është ashtu? E besoj. E falenderoj edhe e lut të lutem mos më sprova me të keqe sa jam unë këtë jetë. Që jam i ndjeshëm, shumë i ndjeshëm. Edhe vërtet, kohën e fundit jam bëj ligë. I ligë jam bëj. Çaj për gjithë çka. Sinqer, jo, çaj, kështu. Tash me më pyjtë, në këtë mërë shqipicet që e kemi, ma përmend, sidomos për studentë të mi, për që kanë vdekë, ose kanë luftu. Jam shumë krenar me ta. Ose ata që i kanë vra, shumë prekem. Se kam një turp në vete, a meritoj unë me jetu, a ta me qenë atje. E do shta gabimi më ka qenë se i kom eduku keqë, i kom eduku me luftu. E vetë që kam pas forës me bot njëjtën. Së po them se i kom eduku unë, po kanë qenë të para prirë me e pranu edukatën time. Por në nënë tjetër, besimin në Zotë më thotë se ata e në rahat, ata e në mirë, edhe bile qeshi me pjallitë me mendimet e mija. E pra të rështë, vëtëm jam likështu në atë kuptim. Dikur flisja edhe kaloja, pa kur farë, si temë, pengu, emocionit në duke. Po tash edhe po reagon edhe trupi. Unë besom një kur shkruj, diçka që kam imaginu, shkruj, shkruj. Zdje e dini e të shumë intelektual, unë shkruj. Po, unë shkruj, se më bëj menë që më kohën e fundit, edhe duke shkruar e fuz vetë vetën në qarje. Qaj, kërë i shkrimi tim. Pas të e lezojnë një edhe njerë qaj, dhe i sa ngopem. Vete kom imaginu, vete kom shkruar edhe në qaj. Po e zam ledzoj dramën ti me që kam shku para 20 vite. Unë e ledzoj, më vjen moment i fillem e qajt. Unë bëj regji. Po aktorët më dëgjojnë. Ja o them këte edhe fillem e qajt. Ata më shkujnë, që a kemër? Më qatë për atë moment të piklushme. Unë e qaj. Jo aktorët, unë e qaj. Nuk e kuptojnë pëse po qaj. Vete bëj pauzë. Petropsi, se vëre shpesh që në disa herë keni thënë se unë jam intelektual, e thoni me një ton shpotitës, pak talës, ironik. Keni parasysh diçka, po talën me një fenomen, intelektuali është fjallë mirë. Për qëtë budalakina, thë unë jam intelektual. Sepse këta e kam vjetë për një politikani, së duhe me emnu. Se pas taj po më akuzdojnë. Di që në mosh ka kryit shkolla, nese doktoru a master, nuk du se mundeni me ditë se kush është, dhe prej që ka marat diplom që e ka paguar, nga kompleksit të unë si intelektual me ndoj. Ti që ka do që e pyta të unë si intelektual me ndoj që është, me pyta qëfar dita sot, unë si intelektual me ndoj se dita është e mira, e përdoj është tashe kam vjetë prej ti, edhe unë e përdoj. Fillim është ditë, kërë e them, kërë e kam folë, edhe njëtë private. Po e zamë, thonë, qëfar kafe po pinë, këj thotë këtë, e thështë unë du me, si intelektual, du pak sheqerë. Po në themë seriosishtë, dhe, nuk më marim vesë, ta mendoj që më përtejtë budala, dhe këj intelektual. Po me kohë e kuptojnë, e këte e kam marë për tyre. Unë për ndryshe, tërë jetën vjedhë nga jetë. Një intelektual që e qmoni njëtën shqiptare? Ka qenë, ta është varet qëfar intelektuali, politik, që ka dihën, si shkencëtar, si akademik. Një akademik, një politik, një shkencëtar, një në artë, po deshe? Po më shtinë lungave, sepse njerëzit nëse nuk i përmendit gjithë me hidronë. Po më përdo të temë, sinqerisht, për mua, i vetëmi që unë kam njëftë, akademik, ka qenë Gazvin Zajmi, e Prishtinë.
për mua, i ka qenë komplet akademik. Po jetë në atë si që ka punu, po dhe atë si që ka folë dhe si ka jetu për mua. Politik ka qenë kë Arbër Gjaferi i Shkupit. Për mua ka qenë njeriu politik mëj urti, jo në mesin shqiptarve, në përgjithsi. Se më kur them akademik, nuk me ndojnë shqiptar, po me ndojnë akademik në botënor. Aje ka pas nivelin botëror. Kjo ka pas nivelin mendimit politik botëror. Në kështu flasë. Në flasë në mesin i mahalave. Ka shumë njerëz që mendojnë që ju mund të kishit qenë një aktor ndërkombëtar, një aktor botëror. A të vjen keq që nuk u bëre një aktor botëror? Zoti më ka falë dy shanse. Njëherë, më njëherë pas diplomimit më shku në Amerikë, bile e kam ditë dhe qka do të luj edhe ku do të luj. Edhe më kam ashtru një drejtoresh e ateljes 212 në Beograd, në atë kom duke ajo shumë drejtoresh e madhe dhe vërtet. Kam kalu në për jetën time, kam kalu sigurisht qindra drejtora, po si ajo s'kam taku. Edhe ajo më ka ofru rolin kryesor në ateljes 212, unë isha shumë i ri, mu duke ajo pune madhe. Edhe më shpallën yllë pas ati roli, edhe më pëlqeva ja, më shpallën yllë në Beograd. Edhe e harova Amerikën. Hera e dytë ka qenë, kur më shpërblyen, si quët kjo, në Amerikë, asë zëtë. Më zgjodhën si aktori mëj mirë i Evropës i juglindore. Edhe mi dhanë 5.000 dolarë si qmim. Edhe ato nuk shkua kur me i marë. Pasi që më plagosën, në gjatë luftës, shpëtuam, nëjse Balbona tha, shko në Amerikë, meri ato para, pusho pak, edhe qëtësovë. Tha është ide e mirë, shkova, edhe pse pa të në kalu gogja kohë, ditë më kam mbrinë, në besëm një 90, në 90, mi kam dhënë parat, më kam pritë. Edhe më kam thënë rikëtu një muaj. Ndajta një muaj, mi dhënë dy menagjere, edhe ma dhënë shansën me bëshfaqë, ata vetë, në La Mama Theater. Shfar gruje është zëtë, ajo, ishte zizake. Tha që keni qep me punu, tha është këte. E vendosi dorën në liber, në dramë. Tha, kjo nuk është temë amerikane. Tha është ku e dini, tha është e di. Ma lezoj librin me prekje. Edhe pas tem ka thonë, Qeku e Kebane, ishte një dhomë me kuzhinë, në teatrë. Tha ri këtu, edhe bashkdoj me bashkëpunim. Tha nuk e bërë atë, u ktheva në Prishtinë. Ke bërë mirë? Ke bërë gabim? Ke bërë mirë? Shive, tash ka kuptim e thonë, kam bërë mirë, apo kam bërë kërë. Ta njës ke asgjë për të humur, mund t'jesh i sinqertë, edhe t'a thuash edhe nëse e ke pak të. Po, nëse them, jam pëndu atërë duhet me bo vedrasi. Se tërë jetën e kam pas gabim. Vërtet, tërë jetën e kam pas gabim. Por mu për mbanë kështë presë, se jam fajnë këtë botë për një qëllim. Këtë popull që e dua shumë, aqë sa mundem me e ndihmo. Pa marë prasysh me gjitha mos kuptimet që i kanë me mu, ose mos respektin që i kanë ndaj me. Sepse një e kemi një të keqë. Një të keqë e kemi, të madhe. Nuk e durojmë suksesin e tjetrit. Suksesin e tjetrit kemi që me shkatru, me ngërë. Ne e durojmë suksesin e ty, pak më i mirë se unë. Por kur është dikur shumë i mirë, atë e nuk e durojmë. Amerika këtë kulturën e ka vjetë. Po. Tu e pagu edhe atje, ajta është vazhdonë, ja ka dhënë gjitha kushtet. Kanë jetuar me tjetrin. Po, po, vetë atë matë, janë mësuar edhe, është bërë me tjetrin. Se ti ku jahem gjitha kushtet, a i ndjenë vetën mirë. E kur e ndjenë vetën mirë, ti thush, unë jam Amerikanë. Si e në mojë me thonë, unë jam Maja, po këtë. Ndjenë vetën mirë. Keni jetuar, e pashte e përmund një shpesh Beogradin si një gjë organike, sepse e tilë është, se keni jetuar atje. Unë kam qënë vetëm njerë një jetën tima. Si do ma përshku në Beograd, në një aktivitet para 4 vjetës. Ajo, Beogradi ma nuk është. Beogradi është ashtë sërbë. Ta është Beogradi sërbë si nishi, si gjdo katon në Sërbi. Beogradi nuk është më Beogradi. Beogradi është sërbë. Dikur ka qenë Beogradi internacional. Jugoslav.
Jo, jo, internacional. Internacional. Po nda që duja dhe Jugoslav. Okay. Internacional. Kam blerë njerës të mirë. Mm-hmm. E kanë kulturat. Na për shemull bekim fikmi unë, e kemi dëbu. Një minut heshtje që kemi, se kemi ofru, kur ka vdek. Një minut heshtje në parlament, e kemi refuzu. Pse? Pse shumë i madhë. Pse shumë i madhë. Edhe kam dëgju pas taj, së pëdu me emnu, ata politikanë që e kanë refuzu, asë se kanë ditë kush është taj. Unë kuptoj, ke drejtë mos me e ditë se kush është. Për shke drejtë me qenë në postin e madhë, e mos me e ditë. Ate meru me ata që të takojnë, meru me nivelin tëndë. Shke drejtë mos me e ditë kush është. Shkom drejtë unë mos me e ditë kush është Aleksandar Moisiu. Më shkom drejt me qenë kjo që jam, më shme ditë kërështë Kadri Roshi. Tani, që ka ndodhë? Ata thonë, e ka refuzur shqiptarët, kjo është i yni. Kjo është i yni, që ata sfedojnë. Është i yni. Pra, ti edhe purë shqiptarë, që shka qenë betë një femiju. Edhe adini kërështë ka refuzur. E ka refuzur këta, që s'kan ditë që ka është flamur shqiptarë. Kur baba i ti, Ibrahim Indjer, i Bekimit, e kanë varros me flamur shqiptar. Në atë kohë, kur vrisnin kështu për një flamur. Vrisnin, pa aja te... Ate na e ka dhanë si forcë, baba i ti. Pas ta edhe emrat që ju ka dhanë fëmive, gjithen shqiptar. E jo si emni im, mëse... Qfar me ndonë për emrin të ndë? Po mu të emën. Jo, vërtet po. Për shkak të Enver Hoxhës e ke, këtë po, kompleks. Po, dhe Enver e ka mu të emin. Me zme pasë e një shkel zena, një agima, një... Që Enver? Arab, asë në Turk. Jo, vërtet po. Nëse do zgjidhje sot e emrin tënë, qëfar emri do i vijë vetës? Po cilin nga emrat Shqip? Vërdi, po Shqip ka shumë bremna. Mm. Djalim qëtë Astrit. Mm-hmm. Gocaj me qëtë Hana. Kjo e vogla qëtë Vanessa. Vanessa. A dini pse Vanessa? Se shoqja ime e mirë është aktoria Vanessa Redgrave, që i ka dy Oscara. Edhe ka qenë vizit disa herë të unë. Edhe më qëmën të mu, së dinti me më thënë, e uerë, e uerë, e uerë. Më ndihë ma e zbulohë, thërë, thujë më Denver pa di. Denver. Ishme dë, edhe ke, Enver, e thërë shkjo është. Edhe më boni, farani Turketi, më boni ajo. Profesori i diksionit. Që si e ke kapur, po, sa bukur? Pa, ndigjomi që ka tha. Që fare emi ki janë me Turk, më boni ajo. Ajo më boni. Unë e di që e kam Turk. Që më kam emin Ilir e ti Turk. Që fare emi ki ti... Që është Ilir? Po, tha ja Ilir edhe në mbindi, tha. Po, Ilir, ishte Ilir. Po, për zotin. Ti Turk ajo Ilire. Po, unë Turk ajo Ilire. E ti tha, vaj, më qupe bëjmë edhe një qikë. Edhe bëm, ja dha me emin Vanessa. E më ndaj e më bëm kumbar. Kjo Vanessa, e ndërës gjallë, ka gjallë një mosh. Po du me të thënë, po mos të kështë qenë Vanessa, kështë adhon një emër shqiptar, që e mërë vezë bota. Po dhe këtu Shqipëri gjithë fare emëna po japin, azat. O, vetëm Shqipë mos me qenë, vetëm Shqipë mos me qenë. Gjithë fare emëna, glik, glok, glum, glum, glik, kur shqipë mërë vezë. Ka një tendencë të emrave Shqipë për irtës e vërtetës. Yes! Okay? Yes! Unë për shumë unë lipi tim para 10 vjetës, ja vura emrin Drin. Po pra, je i knaqur, besa. Sa bukur më i vajzë. Isha në një lagje, kur ma dhanë pasaportën, duket, po. A kja jo, po. A me e vazhduat, nuk e di. Tha, i atë, si që në restorani, që ka dihën, blue jeans, të këtë di që ka për lidhje. Gjin, dong, gling, gling, gling. Po, po. Tha, shakar një emër Shqip, tha, trandofilat. E gjeta, trandofilat. E ndë e mbaj men. Këto jeansat blue, skajt, për skajt kanë të ndryshu. Po ndryshon. Trandafirat i mbajnë men. Po të them që po ndryshon. Ka një ndërgjegjësim për të vendosur emra Shqip, i lirë, të thjesht, të pastër. Po ikim pak nga sa jesa. Mbajnë men me i zemra ime. Shive, Euro News, jamëre, Top News, News, Kosova News. Thuaj mëre lajme, Thuaj lajme e marvesh. Këto njuzat asë mu kam përzi, se si di që kam përshikoj. Thuaj, Kosova lajme, unë e marvesh.
edhe e kërkoj atë, ta s'pa e kuptojnë këtë. Ku e ke njohur Valbonën me emrin e bukur? Kam pas një rol ku ka rëzdarës me njëjtë kompozitorin. Natyrisht, ka që një rol kryesor, si gjithmonë, në Beograd. Edhe patëm pauzë, dy muaj, pas taj me vazhdu me prova, edhe regjizorja tha duesh me mësu në piano Ave Marin. Edhe me e këndu, edhe me lujt, edhe me e këndu. Unë e shëtëzova rastin edhe në Prishtinë të prindit, edhe e kërkova. Pa të ndëgju për Valbonën si pianiste. Ndryshe ka qenë pianistja e parë, profesioniste në Kosovë, e diplomuar. E kam njohë vlaun e saj edhe për mes ti, më burin kontakte dhe i thash. Isha në përshuar në fakultetë, ajo. Po më pyt, që a kërët këtë këtë edhe? Thas, që fa nivellit më këtë i s'kërët, ku a zhjo një mënë alfabet. Po si do në mira, thash, për i bit i shogistat edhe në bazë të asaj edhe këndoj edhe. Edhe shumë shpejta e filloj. Edhe ashtu, bënim pauza. E pi kafe, O, ja përgjeja një shoqet saj. Edhe dilja me te përshka këshoqet saj. Me kohë e po kuptova se a ishte një dy fjallë që vetë fjallë, vetë me pashme. Atëherë bërë qatë bërës në kompas femenat pashme, edhe e shkja si të tanë konë, dilja me te e shoqënojshë me Valbonën. Edhe pash një ditë që kjo më po pengon, kjo, që kjo e dyta. Edhe veç me Valbonën dilja, nëjësi. Edhe kjo jem bërë shokë shumë të mirë, vërtet të va. Qështë që ka i këmë thënë, qështë që kam ka thënë, në një ditë asë e kuptunë. Kjo është gruaja jetës, shokë që e ngushtë? Po, në ndë kemi vetë shokë. Sa vite u bëtë bashkë? Sa vite? Ku di unë. Së livje s'kam hishë. Ta është përmështin lungave. Dukët se i kam pasë 31 veqarë kam qenë kërë jam martu me të. U martove se ishte shoqja e ngushtë, apo re dhe në dashuri me të? Kjo ka qenë një qka ma shumë se dashuri. Të më tonë, qka pa të bërë... Po më provokonë. Kërë i ri, ti dashurosh në 99% gabimisht. Ne e përzojmë pëlqimin me dashuri. E përzojmë. Po kërë i ri, e të fare, që e budalaqë, që dhe budalë, edhe martosh. Pas ta e hanë e kuptonë që nuk ka lidhje me të këme këte. Pra, ajo mu më pëlqente si mendje, si shokë, si diçka që më shkonë të mua beti. Se gëzohesha mu takumete. Po kjo është dashuria, pëse qa është? Po pra, po nuk e komendune, e isha edhe më budala, si tjerë. Po e kuptova se në vërtet, me u takume të ishte gëzim. Edhe, kisha dëshirë me ndajtë me te. Kjo ka qenë, nëse quët ajo dashurim, mirë. Kështu është edhe sot, kur të kthesh në shtëpi pas kësaj bisede që po regjistron? Kur të shkosh të këtë Valbona? Po tash për shembull e kam, tash e më i dobët si... si mashkull, si njeri, si burë, edhe kam nevoj ajo me qene shëndetshme. Shumë kam qef, shumë kam dëshirë. Edhe vërtet, e lusë Zotin që tash në mëngjes me qene shëndetshme. Të jetë e shëndetshme ajo për veden e saj, apo të jetë ajo shumë e shëndetshme sepse ti ke nevoj për ta? Po, edhe kam nevoj për ta. Edhe meriton me qene shëndetshme, se është shumë sakrifikuse, si qdo nanë shqiptare. E këshilon martesën në gjdo ko? Se ka qëndrimet të ndryshme, unë nuk jam e martuar për shumbull dhe dëgjoj të martuarit se që thonë ato muabetin e qypit, po jam e prirur të besoj versionin të nësot. Unë më ndoj që martesa duhet me pas me qenë bindje. Unë kam nevojnë këtë fazë tjetës me pas diket edhe dike edhe kam nevojnë për me kriju familje, e është bindje. Gjynami i tha një mashku 18-qarë kria familje, a i nuk din që ka është, a i nuk din s'pari që ka kusht kë. Duhet me u pjek, kjo përthejmë për ideale, gjithë s'ka ka njëtë. Gjynami vajzë 16-qarë e me ndinë të fmi, a i ende fmi.
por edhe ja duhet me u pjek, me më pas nevoj, me lind, me kriju familje, edhe me mbrojt atë familje. Nëse më pysni mu, unë nuk po flasë se kam lexuar libra, unë po flasë se kam pa njetë. Se ke jetuar? Po. Edhe mendoj që është ajo koha ideale. Dikush i mbush 30 vjetë nuk bindet, dikush 20 vjetë nuk bindet. Nuk bindet, se s'ka nevoj për atë, për me kriju familje. Kur ndjet nevoja me kriju familje, kur lodhesh nga jeta që po e bën tani, se ka njerëz që dalin kafe, ka shoqni, kanë edhe para, knaqen, knaqen. Një natë e dyja, një vjetë e dyja, pesë vjetë, lodhesh. Hajde, s'po më dilet ma. E kupton që ma nuk pi dilet, nuk e donat, nuk ka nevoj ma për atë mënyrë të jetës. Edhe qka është shpëtimi? Fëmija. Fëmija është shpëtimi. Fëmija. Ta ndronë, këtë jetën ta motivën ndryshe. Edhe gjdo gjatë që bën jetë, e dinë që dikush për të pretë atje. Për shkak, po e zanë fëmijët ose shoqës, për shkak familjes. Edhe... A është një kolon, ha? Edhe pas të edhe me atë e ngopësh. Po vinë ipat, mbeset, të mashtrojnë. Po, të mashtrojnë. Je gjysh i mirë? Qfar pytje e që më ndurë? Qo mi të rezonë hiq? Unë u knashë. Në mbeset. Hiq po mi të rezonë, ajo më gjysh i mirë, asë më gjysh i mirë. Unë e i du... dy mbeset e mija dhe nipin, unë nuk knaqa me ta. A jam i mirë, ajo hisë për më interesanë. Dhe që, kur nisësh, sinqerisht, nuk gabon. Më me gabu, më së fatëm që jo. Po e nëse gaboj, hisë për mërzitën. A ta e dinë se unë i du. E nëse gaboj. Po edhe kunder ta, dhe ata nëse gabojnë, daj me e di se mdojnë. Pra nuk e mendoj, hajde të bëm gjysh i mirë. Nuk e bëjate me qëllim. Keni. Si që, nuk e bëj me një shok të mirë, hajë për bëmi mirë me te se kjo e meriton. Jo, moj ti thjeshtë e donan të shokë dhe del me te. A gabona e atia është kej diqka tjetër. Unë jetoj jetën pa shërë. Nuk kam shërë, nuk kam të fundit. Më thonë, profesor, a i studenti, kishë folë keqë për ty. Thërsh, jo, mërë s'ka folë, po, profesor, e këmë të gjithër. Jo, ka folë keqë për vetën. Andaj thot i përjo, a, kishë folë, a i mirë për ty, thash, jo, s'ka folë mirë për, ka folë për vetën. Nuk për e flesë të në si frazë e mësum, e mësuar dhe besomni. Unë për e flesë si frazë që e kam takuj në jetë. Ka kaluar për mes teje. Të betom, dhimë se në ta njërës. Të betom. Një fillim ju kam pasi natë. Si mundës me ma bot keqin kërë të kam ba mirë. Shumë. I në atos isha, shumë isha i piklumë, si mundet njeri ju me qeni tjilë. Kone fundit, disa vite, fundit, tash ata mdhimësin. Për nërë po, mdhimësin. Qëfar jetet të mërshme kanë ata? A është jetet të mërshme. Kër ti të mirën keqë e venë, me e këthy me të keqë. Të mirën me të keqë. A do të me qenë monster. Monster. Po dhe mësme qenë monster. Kënë ndërgjegje, nuk ka njëri pa ndërgjegje. Besëm në hiqë ma larkë se pardje. Më lajmë unë njëri që e këmë bërë shumë mirë. Pa është kështu ortodoks është. Pa është nuk e thash me qëllim edhe pe ti edhe kam su qka është me besu. Prindë ti ishë në prakisa kështu. Edhe kisha pak frikë për i tynë. Për aty një ritualeve, edhe pëse isha të mi. Po ajo ati i kam betë. Edhe... Ka pas një biznes shumë të mirë, por s'ka pagu taksa, dishka, se di e kanë zënë. Edhe ja kanë marë gjithë pasunin. Gjitha shtëpinë. Ja kanë marë, e kanë fundë në bukë një vjetë. Unë ja pa të adhanë do para, më thash me kush i mi këthenë se duhe më bleni tokë në ato para. Tha, po, po, ti këthej. Shoki mirë imi. Edhe u zhduk, 10 vjetë asa, 15 vjetë, u zhduk. Edhe dy herë e thira me telefon, jo, e qua mesaj, nuk reagoj, pata nevoj për para, për operacion. Pra të rësuj e thira, nuk reagoj, parë djemë për më thredë telefon. Tha, Enver, unë jam kjo, u kësova besëm,
thash, tha, a e i dhënë në mu, a e i dhërënë në mërë, thash, jo, mërë, si mu i dhërënë në ty, thash, po ndodhin shumë senet kësi janë kone e fundit, thash, po vjen shumë keq, kom konstatu, pse, thash, pse, pse të kam të ratu, thash, është besimtar, thash, të kam të ratu, se kom bleni farë toke që është dashtë, nese, thash, po kam nevoj, kam ikë pej teje se më vindë të turpë. Aqë këqia, po ndonjë sa që dhe më burmë kanë shti. Aqë gjithë që ka është vetë në për burmë nuk është. Në shumë njëri i mirë. Mi kanë dhonë një vjetë burmë, kam qenë 6 mujë, 6 mujë mi kanë falë. Ta shkëm dalë pej burit, po të lajmë ronë, me ta thanë. Që, dërgjegja i ka punu. Unë kam bjetu edhe pa ato para. Kam bjetu, për e tëj. Mirë po, nuk shitet emocioni, shoku i mirë për para, besom një që nuk shitet. Shitet, mirë po kur i lundhës dhe t'jesh, është është, njëzit po mendojnë, edhe, bërë edhe një tanë vëtë atribu, më thanë, musja, unë kam pas shumë para, kam kalu, pe i kam falë, shumë kam dhamë, shumë kam dhamë, shumë edhe më kanë tratu, e për nëjshë, nëjshë, jetoj mirë shumë, po, pësas, si vë a i ka, Ate e ka ate, kërë shoku i ti, kërë, thërë shti vajza. Ja din sa e pasëm, thërë, po jo, po, thërë shë ka një vajzë, thërë. Këtë gishtin e kësa i, një vjetë i ka, thërë. Me t'i dhonë 10.000 euro, ma kështë dhonë këtë gishtë, jo. Me t'i dhonë 100.000 euro, a kështë dhonë gishtin e saj me, jo. E 1.000.000, jo. E 10.000, jo, jo, jo. E sa, jo. Këtë qëtetin, jo. A përshë sa e pasën, thështë, një qëtet e ke, për një gjithë saj. A bëjë kuptonë sa e pasën, unë dalë. A më ndoja ka falë zoti, një fmi, të shëndetëshëm, që e ka dhe i ke shtepinë. Në ka dhe në gëzim, a paguhet gëzimi, a paguhet gëzimi, nuk paguhet. Sa herë i mi njësë për vitri, për dasma, kemi dhe në paraj, mi përgadit një mujë. Edhe kemi shku i me këthit pikëtushëm. Nuk paguhet gëzimi. Nuk paguhet. Regulohet si dush. Këtë është e artificiale, kange, bëngë, ringë. Gjasë me jemi në të lumëtur. E po kërcejmë. Asë kusë është i lumëtur. Edhe në kajnë rrugës. E ta ka një shok, ka një shoqe, me një fmi. E kajnë një ditë shkëllqishme. Shkëllqishme. Edhe vjerë në shpi. Oh, shfar ditë e kam kalu. Kjo ishte si kur të shikonim një shfaqe në skenë të Enver Petrovsit. Po, unë jam vetë shfaqe. Ju jeni shfaqe? Po, unë jam shfaqe. Po, pa tjetër. Ka jam mundu me nda jetën nga profesionin, nuk mundem. Unë jam aji. Unë vërtet jam aji. Dhe shumë faleminderit për këtë artin e tjetuarit që e shpjegove shumë mirë. Njerëzit kanë nevojë ta dëgjojnë këtë, e kanë nevojë ta dëgjojnë nga njerëz që e kanë jetu jetën edhe kanë pas shqisat e forta, indet e forta të ndjeshmëris, si që është një artist i përmasave tuaja. Enver Petrovci, a ndjehet njeri ju i ngopur me jetë edhe një si puna juaj? Jo. Kam qenë edhe ndoshta qik jam tash. Që të më thoni ngopur, kur ma s'ke që ka bënë, kur s'ke që ka punon, për s'ke ndo një motiv, për s'ke në një ide, në një qëllim, atër ngopesh me jetë. E me ngopë me mundesh edhe me 30 vjetë. E ke pa njerëzit e ri që bënë vedrasi. Ska një qëllim, ska me ideja dhe vjen deri ta jo. Ska më qka. E unë e kam lutë Zotin edhe për e lusë ende, me ma mundësu këto qëllime që i kam. Humane. Humane, me ma vanë kohën me i kry. E pas taj unë vetë i lajmëronë, po për Zotin, vetë i lajmëronë, hajde më merëm. Edhe unë mendoj, po sa do që ne jemi flasim, por kemi drojnë nga, jo vdekja, shkurja në botën tjetër. Sepse dhe nana, kur lindë për e të parë, sa do që ka tradit, i flasin që lindjen, ka lindë, prape ka drojnë, kur linë për e të parë.
ka droj shumë të madhe, se lindja është barra si me vdekje. Ti një fëmi, cili është rahat aty në barkë, rahat, knaqet. Këta është pejqet në një bot tjetër. Edhe botë është gjithmonë në qarje. Dhe ta njefë këtë botë. E ma ndi rahatohet në këtë botë, të është duhet më shku në botë në tjetër. Prapë është me qarje. Prapë është me qarje. Ashtë bota tjetër, e treta. Pra të rësye, unë po e kuptojë majo beba që ka lindë, e di që kjo botë është ma e mirë se në barkë. Ma e mirë është kjo botë, se bota në barkë. E tash e di, ma e mirë është ajo botë se kjo që po e jetojnë tash. Aty, më shkeni dyshim. Më shkeni dyshim. Vëzëm kërë vdes, dikush vështëm, e ka kryjë provim pranus. E ka kryjë këtë provim këtë botë. Ta është është nga botë tjetër, po ta është varet e si e ka kryet atë provim. Të gjithë nga pëlqen të abesojmë këta. Qoftë kështu? Kur ta thotë në verë Petrovci, ashtu është. Të besoj. Nuk kam nevojë më të rajtë. Vërtet mire ke, si me besu. S'ka ndodhë drita? Jo. Po kam takuar shumë njerëz me dritë, kështu që sinjale janë dhe këta. Shumë njerëz me dritë? Po, si puna juaj, edhe... Vërtet, unë kam e nduhur trallë... Në naime, është një dritë. E. Gjyshja, e regulova. Aja është jetë. Faleminderit, faleminderit shumë Enver Petrovci, jam shumë e lumtur që ju jeni një lule e veçantë në tufën e luleve të zërave që unë kam marrë në këtë podcast. Kjo është një shprehje juaj, që unë e di ma keni thënë. Po, inshallah, është ashtu.